Ju për të gjithë socialistët, festa e 34 vjetorit të themelimit të partisë shkoi ashtu si duhej. Pas përfundimit të fjalimit, kryetari i kësaj force politike, Edi Rama, shtrëngoi duar dhe shkrepi fotografi me të ftuarit, por në takimin me kryetarin e Bashkisë së Vlorës, Ermal Dredhën, gjua e trupit e kryesocialistit tregoi një mosmarrveshje apo pakënaqësi. Dredha dhe Rama patën një diskutim me tone as pak të qeta në prani të ftuarve të tjerë në këtë festë. Dëshmitarët e vijës së parë të këtij debati tregojnë të rezervuar në lidhje me përmbajtjen e kritikave që Edi Rama ka adresuar ndaj Ermal Dredhës, por ajo që dihet është se përballja e kryeministrit me kryebashkiakun vjen në një moment kur Vlora e ka nisur sezonin turistik me një sër problematikash, me ankesa dhe raportime për kufizime të furnizimit me ujë për shkak të punimeve në ujësillësin e ri, rastet e zjarreve seriale në fushën e mbetjeve në këtë qytet, ku pak ditë më parë tregonin shtollunga tymin në ajër në kulmin e sezonin turistik, por edhe problematikën me përmbytjet gjatë dimrit. Kjo nuk është hera e parë që Rama ka përplasje të tilla me drejtuesit e pushtetit vendor në Vlorë. Fondet nga qeveria nuk janë kursyer për këtë bashki, ku janë aplikuar projekte madhore për shkak edhe të peshës që ka në zhvillimin e turizmit, por Rama ka shfaqur vazhdimisht pakënaqësi publikisht me kryebashkiakët, duke filluar nga Shpëtim Gjika e më pas edhe Tritan Leli.